Napoli kërkon me çdo kusht vendin e dytë dhe beson verbërisht te ky objektiv. Për këtë garanton mbrojtësi shqiptar Elçeid Hyzaj në prag të transferit të Torinos, duke theksuar se ekipi Mihajlovic mbetet një kundërshtar i vështirë, por shton se Napoli i synon të largohet me 3 pikë nga Olimpiko. Po përmirësojmë shumë në çdo aspekt. Kur zbresim në fush, përpiqemi të dofremi sa më shumë dhe të praktikojmë ato që na mëson trajneri. Duhet të fitojmë në Torino dhe të presim për të mësuar se si do të mbarojë ndeshja Roma-Juventus. Torino është një skuadër e madhe, por ne do të jemi të përqendruar dhe do të japim 100% në fushën e lojës. Në vijim të intervistës, mbrojtësi Kuqezi pasi analizon sezonin e Napolit, zbulon edhe idhullin e tij, duke theksuar se ka një objektiv personal. Avir Zanetti më frymëzon. E kam vlerësuar gjithmonë si lojtar dhe si profesionist. Sulmuesi më i fortë për t'u markuar. Më të mirët i kemi ne. Mertens është një lojtar më i mirë se Belotti. Gjatë fazës së dytë kemi bërë një kampionat më të mirë se Juventusi dhe jemi të bindur se sezonin e ardhshëm mund t'i japim më shumë. Në këto dy vite jam rritur shumë sepse Empoli me Napoli ndryshon. Luaj për një skuadër të madhe dhe mendoj se kemi tifozët më të ngrohtë në botë. Shpresoj të vazhdoj të rritem për të fituar diçka me këtë ekip, ndoshta që sezonin e ardhshëm. Mi chiede tre punti.